Edhe këtë nëntor, si gjithmonë, do të shkoj në Vlorë, të ngre flamurin që kam qepur vetë me dorë. Shefi, ki kujdes se andej është shiu bu. Merr një gomone se ka vajt uji në gju. Unë për këto festa do të shkojë në Turqi, sa më larg të mundem nga kjo narko qeveri. Gëzuar Pashkët, edhe pse është festë tjetër, nuk është faji im, kështu ma ka shkrujt në letër. Këto festa që të gjithë patriot, hajde qeshim se të qajmë s'qajmë dot. Mos u qani se nuk jeni dhe aq grop. Ka më keq kur t'ju fusu në Evropë. Këtu nga biruca, po gëzoj unë si fëmi, më kam bërë dhurata, i kam pranga kuqezi. Unë këto festa në SPAK do të çoj një tort, mbase u prish mendjen të më kthej në pasaport. Për këto festa fantazin do të shpalos, do dal rrugëve me rrobat e Marigos. Për këto festa më duhet të shkoj andej. Lumoj. Në Bruxelles se ka ulje, është Black Friday. 28, 29 e kam këtu, prandaj për flamur do pihem, do bëhem dru. Nga ju asnjë nuk e meriton të jetë shqiptar. Kur të vijë do t'ju heq të gjithë dhe zvar. Poshtë qeveria.